Ja sam rekao, ja sam već sarađivao sa policijom, Unë policija thash, je dobila sve kam potrebne informacije, bashkëpunuar, brojeve telefona, i kam marrë të svega. gjitha informacionet, Znači, zvali su me na numrat telefon, e nijedan telefonave. trenutak Nisam isključio, nisam im ugasio telefon, sarađivao sam u istrazi, rekao sam Unë gdje su- madje nuk e kam shkyçur telefonin, kam bashkëpunuar. Nijedan u Mitrovici. Srećnjak za pancir za koji se hvata je diplomatski pancir za malokalibarsku Antiplumbi zaštitu për i cilën zaštitu. është kapur themi Sveçla është Ja prijavio u martu mesecu për persona diplomatik e kam lajmëruar në mars direktoru policije, drejtorit të Elšaniju, UCC-u, policisë dhe zbog velikih pretnji zotit koje- Elshani. Po, Znači nije to nikakav vojni pancir. Pra bilo nuk šta, to je bëhet fjalë për civilni diplomatski antiplum pancir. ushtarak. Qartë. Okej, do të marr opinionet të mysafirëve, natyrisht edhe ata kanë të drejtë edhe të bëjnë pyetje, Arsenijević do të vazhdoj të qëndroj me neve. Tani jam vendosur në pozicion. Si e pat rastin Gashi, po e nisim me juve, besoj përkthimi i shkon mirë Arsenijeviqit që ta kuptoj çfarë po themi këtu në studio, edhe pse Gashi se ka problem edhe serbisht, ta thot, po. Shtetit nxenë edhe me qere, me gjithë jo respektin për këto emërtime, se dhe partia vetë kjo Srpska Demokratija dul me deklaratat pa qena, sepse nuk është e vërtetume në asnjë, me asa kemi informacione të gjithë na këndej në kryeqytet edhe në Kosovë, po edhe jashtë, në relacion me ato akuzat e paqena për diskriminim, për dëbim të familjeve serbe, për dhunë seksuale, edhe gjitha këto gjëra tjera, këto jo që pe tham unë, këto nuk qëndrojnë. Mund të ketë raste sporadike individuale të kalimit të kompetencave të individëve që kanë uniformën e policisë Kosovës, me cilat, me sem diuni, inspektoriati policor i ka marrë hapat. Pat shumë gjana këto diskutabile. Ministri... Me njerë ka reagim Arsenijeviqi. Ministri Punëve të Brendshme, zoti Arsenijević, nuk mirret me raste të dyshuarve që ju ka gjetë, a ju ka gjetë në shtallë, a ju ka gjetë në dhomë të vjetjes, a ju ka gjetë mrapa në bashqe, 5 granata, 3 zolla, e jo vetëm një farë panciri diplomatik, se nuk është arsenali pakt ky, për me të prit edhe më marrë me drejtat e tua, si dyshuar, sepse akoma, unë pajtohem, akoma nuk është e vërtetume, nuk Po, se është nuk ka proces. Nuk është ministri që e përcakton ato, po policia dhe prokuroria. Prandaj, në kësi situate, kur në gjuhën shqipe thujnë të kanë zonë me pel për dore, ai ku ka kon kali nesës, ku ka kon pel, të kanë zonë me pel për dore, me alltia edhe me armatim për një njësit. Mas miri shka mund është me bo, sepse ajo që thojnë, që shtojnë teret dokazivanja, burden of proof, ose bara provës, nuk është e Sveçla si ministër, as institucionet tona, ato i kem. Ky duhet të vi edhe ta tregoj. Në se ka nevoj edhe me jo një polis të EULEX-it, po me 7 polis të EULEX-it edhe të kujna ka nevoj bashkësisë ndërkombëtare këtu, sepse të tillët edhe kanë qenë në koordinim kur është marrë ky aksion. Prandaj friga, unë e kuptoj që ka frigën zoti Arsenijević, po du ta ketë frigën nga tjetër sen. Qysh do ta vërtetoj që ai armatim s'është i tij. E jo të thot, ma kanë qitë se tani po tingëllon si një politikan i joti, i joni këni pari që nuk është sërb, po që po thot do kotecat pulav i kanë qitë vetë për me ma bo mu se s'po mdojnë. Okej. Arsenijević, ju lutem komenti juaj, e dëgjuat zotin Gashi çfarë tha? Ja znam da gospodinu Gašiju nisam simpatičan, čak naprotiv, iz naše prošle nekih debata i ostalo. E kundërta është. Čoveka da se urazumi, da Unë i kuptoj gjërat kështu. Dëshmimi i pafajësisë, A teret nevi dokazivanja nevinosti dëshmimi i pafajësisë upitan. Da se razumemo. i takon palës që dyshohet. Nevinost se ne dokaže suprotno. Što vi Pra, gjykata duhet ta dëshmoj të kundërtën. Također bih reagovao na ono što Kish reaguar mi optuživali policiju edhe për atë që ne e kemi akuzuar policinë për ngacmim seksual kështu me radhë. Jo, kjo nuk ka ndodhur. Ne nuk e kemi marrë policinë si rast, por turistet etnonacional që vijnë në veri nga qytetet më të mëdha Seksualno uznemiravaju devojke i ostalo. Arsenijeviću nije došao ministar Svesla da iznimi.